Most marriages resist. Resicum. Se njerëzit do marrin armët. Se liut mbrapa nuk I vete njeri jo për armët. Po as për t'i mbajtur xhaketën. Por shqetësoni, e t'jemi të gjithë shqetësuar, për këtë rezistencë, që është rezistenca e kastës. Dhe që është në fakt rezistenca e lidhjes së hershme në mëkat mes pushtetit politikës dhe pushtetit gjyqësor. Nga në tjetër, po mbyll duke ju siguruar që reforma do të kalojë. Ajo që mbetet për të parë është me çfarë çmimi. Faleminderit.